Mëruar se do të vijoj në çdo seancë plenare që do të mbahet në parlament. Janë forcat e rendit, ato Shqiponia, FNSH, por edhe Garda e Republikës, e cila është angazhuar në ruajtjen e këtij institucioni, por edhe të institucioneve të tjera, siç është Kryeministria, Kryesia e Kuvendit, Drejtoria e Policisë së Tiranës dhe institucione të tjera kyçe si Bashkia dhe Ministria e Brendshme, pasi nisur nga protestat e mëparshme, ka pasur ndryshim të itinerarit të saj. Ka pasur marshime të opozitës dhe për të monitoruar ato dhe për të shmangur çdo incident të mundshëm, policia ka marrë masa jo vetëm këtu në parlament, por edhe në institucione të cilat unë përmenda pak më përpara. Ndryshim nga protestat e tjera, sot gardi metalik i cili më parë vendose vetëm në pedonale është shtrirë që nga hyrja kryesore tek vendi ku ndodhen tani deri tek qendra Toptani, është e gjitha me gard metalik. Kjo sipas policisë është bërë vetëm me arsyen që të angazhohen më pak efektiv policie, pra të rallohet pak kordoni njerëzor i krijuar nga punojësit e policisë dhe ai të zvendësohet me këtë kordon metalik i cili do të mbajë larg turmës nga perimetri i sigurisë. Ndërkohë që kanë mbërritur edhe protestuesit e parë, po ashtu kanë mbërritur edhe deputetët të cilët do të ndjekin këtë seancë, pak minuta më përpara parlamentit mendit ka ecur në këmbë ish, më falni, deputeti Tom Doshi, në cili u shëqrua nga turma vetëm me thirjet Rama ik, për nuk pati asë incident tjetra, ju largua në këmbë, e më pas u drejtua drejt parlamentit ku do të ndjek edhe seancën në radhë. Ajo që shohim është pjesëmarrje e lartë efektive meshkuj, nuk është se shohim shumë femra, apo jo, është një tjetër metodë kjo e policisë shtetit ditën e sotme, sepse kujtojmë që protestën e shkuar pati pjesëmarrje masive të efektiveve femra të policisë. Edhe në këtë protest nisida ka pjesëmarrje të punojësve të policisë femra, thjesht për arsye siguria, ata nuk janë lënë në kordonin e parë, janë lënë në pjesët më të brendshme të parlamentit, por ka edhe punojëse femra. Po, faleminderit Doriana për informacionin e parë që përcollet, do të lidhemi përsëri bashkë, do të